Emocioni që kisha ishte shumë i fort, imaginoni emocionin e një 16 vjeçari. Po duhet ta theksoj, unë mendoj që ne shumë vendime të rëndësishme i marrim në këtë moshë. Sot unë kam vajzën 17 vjeç dhe tek sa e shikoj në dilema të mëdha se çfarë degë do zgjedh dhe çfarë lëndë do zgjedh, është shumë e kuptueshme që unë e shikoj ka nevojë shumë për suport dhe shtoi faktin që në një hap të tillë unë përballa edhe me faktin që nga shkolla u përjashtova. Të them të drejtën, nuk e besoja që ato do të arrinin deri aty, i shikoja qasjet, qëndrimet, nga njëherë ironizime, po ka qënë dhe një periudhë më ndryshe, se bëhet fjalë për vitin 2000, fenomeni ishte pak i panjohur, njerëzit kishin shumë pikpyetje, nga njëherë dhe frikë, se ne në vetë kemi frikë nga gjërat që nuk i njohim, shikoj si diçka importuar arabe, si diçka që kishte kush e di çfarë paskene mbrapa. Si një lloj ekstremizmi në një formë. Si një lloj ekstremizmi. Dhe si a bërë më pas për shkollën? I mat edhe pse nuk ishte e fare qasje praktikimit besimit islam, më ka ndihmuar shumë, sepse shikon të vendosë mërin time. A, pra babai, nuk ka qenë besimtari dhe voqën? Jo, nuk kanë qenë familia ime praktikantë islamit, me gjitha të a i duke parë, ishte duke qenë avokat dhe duke njohur ligjet, më ka ndihmuar shumë që unë të rikthehem në shkollë. Interesante. Deri në momentin që në Tiranë do të po e njëjta situatë, sepse unë jetoja në Fier, jam nga Fieri. Deri në momentin që në Tiranë do po njëjti skenar, por me disa vajza njëkohësisht ke fakulteti gjuhëve huaja dhe u bë shumë më madhe, gjoja bëri shumë buj dhe unë penalizova sërish aty dhe kjo pastaj ishte një dhimbje për së dyti, por do ta theksoj. Mbaj mend që drejtori i shkollës në atë periudhë vjen dhe takon familjarët e mi dhe thotë ne nuk kemi absolutisht asgjë me vajzën, jemi shumë të kënaqur, unë studioja shumë, kisha ëndër vazhdoja mjekësinë. Dhe unë doju ndimoj që këtë vit shkollor ne mos ta humbim, po ta transferojmë në një shkollë nate, akoma ekzistonte. Besoj ka qenë brezi i fundit që u mbyll. Brezi i fundit. Dhe të mesmen, për fat keq, e ka mbyll kështu. Pra me këtë sistemin e korespondencës. Po të them të drejtën, sa herë që hasja këto vështirësit, më besoni që asnjë herë nuk e ka menduar që prita heqë. Deri më sot, se nuk është vështirësi të ndalojnë. Unë mendoj që gruaja në përgjithësi në Shqipëri ka vështirësi të shumta në shumë dimensione, me apo pa shami. Për fat keq më ka rënë të shikoj mikeshat mia, njerëz që i dua shumë akoma, që për shkak të këtyre vështirësive janë tërhequr. Kanë hequr dorë. E kanë hequr shamin? Po. Pra e kanë vënë dhe e kanë hequr? Po, po. Janë praktikante? Po, po, janë praktikante. Vazhdojnë të janë praktikante, por e kanë hequr. Madje do ta them ditën e shtunë